Ditën e djeshme u raportua për një sherr masiv mes raperit Noize dhe një figure të njohur në TikTok, një klub në Pej, edhe pse këta të fundi deklaruan se sherri kishte ndodhur jashtë ambientit të tyre. Në grupin e Noize duke si i përfshirë ka qenë dhe reperi Stresi, fillimisht erdhi një reagim nga Mediseni, personi i cili u dhunua nga grupi i Noize ku u shpreh, ndërmjet një postimi në llogarin personale të Instagramit, se vërteta është që më kanë prerë në besë, ja biseda shikojni vet. Isha veti i dyti, kurse ata mbi 8 veta të përgatitur me armë, shkruan ai. Pas kësaj erdhi një reagim nga Stresi. Ai ka treguar në një postim në Instastory ku thotë se prej vitesh ja kanë sharë familjen në mënyrën më të shumtuar. Reagimi plot i Stresit, ju kanë prerë në besë, unë juve apo ju mua, ju kanë mbajtur në shtëpi të gjithëve dhe keni vite që na shani familjet në mënyrën më të shpifur për famë në TikTok, që vetëm një burr nuk shan ashtu. Atëherë më keni prej ju mua jo juve, ne kemi parë ngjarjen, por asun as ai nuk të ka prekur me dorë dhe këtë e keni të vërtetuar. Nipat janë rritur, nuk duruan eskaloj situata sepse ju keni sharë gjithë Kosovën në Shqipërinë dhe mos doni me ju prit me durat rokitje. Shërim të shpejt, mos e merr me stres, unë do të bëj çdo lloj me arritje ai që më preku familjen. Çlidhje ka besa këtu idiota, por nuk përfundon me kaq. Një reagim i dytë ka ardhur përsëri nga Medi, i cili shfaq një pjesë të pjesës së tij të bërë me stresin në WhatsApp, duke shkruar se gjithçka ka qenë planifikuar dhe pas koncertit është sulmuar dhe nga disa persona të armatosur.